Nga vitin e vit, në vit, Shqipëria vazhdojnë të umbas pjesë nga si përfaqja saj me pyje, gjë që kanë dikuar në dëmtimin e një për i pasurive më të rëndësishme komtare, por edhe në mjedisin e vëndit. Ekspert të pyjeve dhe mjedisit thonë se shkaku kërësor janë zjarët thueset të, të përviqë në pyje kesh menagjimi dhe prerit e palishme që vazhdojnë pavarësish moratoriumit 10 vjeqar që ndalon shfërzimin e lëndës drusore në fondin pyjor të vëndit. Kemi një zvoglim të dukshëm të pyjeve në Shqipëri, të sëpërfaqe dhe pyjore dhe volumeve të pyjeve në Shqipëri. Inventari i fundit jep të dhëna shqetsuose, kërasuar me inventari në bërë në Shqipëri para 15 viteve, kemi e, një zvoglim rrës 20% të si përfaqës pjore. Kemi humbur rrës 15 milion meter kub dru lëndrësore, që i bjen e, 10 vite në ngroje për gjithë shqiptarët. Që nga shpallja në vitin 2016 e moratoriumit për ndalimin e shfrëzimit të lëndës drusore në fondin pëjor të vëndit, si pas institutit të statistikave si përfaqja pëjeve, jo vetëm që nuk është tuar për kundra zi ajo e zvogluar të lënët e sistemi të Europian të informacionit për zjarët në pyje, të regojnë se në Shqipëri në 10 vjeqarin e fundit janë djegur gati 170.000 hektar me pyje dhe kulota. Vetëm vitin e kaluar o dojë 29.057 hektar ose rrë 3% e si përfaqes pyjore. Specialisti i pyjeve dhe mjedisit, Mark Rupa, tho se pavarësish për mirësimeve ligjore dhe shtimit të si përfaqes e zonave të mbrojtura, pyjet vazhdojnë, të zvoglojnë dhe degradojnë a i thosë problematike mbetet nivelli administratës që shërben në pyje, ku rrëth 50% të punësuarve janë jash profilit për katës. Ne kemi bërë një studim vitin e kaluar dhe e, si pas këti studimi, i, vetëm për teknikë pyjështë, të specializuara në gjithë Shqipëri, duash në rrëth 7-8 ekspertëri, nërko që për në shkollat tona, në shkolla teknike pyjore, kemi mangësin zënsish. Pra i bie që shkolla pyjore të jetë dhëtë vite të arshme të përlojmë vetëm teknik pyesh për të realizu nevoja që ne kemi sot. Fakulteti i pyjeve në Tiran dhe shkolla teknike pyjore në Shkoder janë të vetëm të në Shqipëri që përgatisin një dhe teknik të mesën për pyjet. Drejtoresha shkollës teknike pyjore Kol Margini, ingjiniera Albana Leshaj, thot se me gjithë se në zonësit përfitoj një burs për 7.000 lekësh në muaj, ka vite që ka rënë interesi të rive për degë që ofron kjo shkollë gjë që shëqërojt edhe me munges të specializve në teren. Vitin e kaluar bëm bon disa aktivitete përmovuse, si që edhe këtë vit të do t'i njësim sa po të filloj muaj i mars. Vumë mëre që në, në shumë administratat dhe të këzonat e mbrojtura edhe të këbashkit kishtë e munges të teknikve të pyve dhe sidomos të ingjinerve të pyve. Ne vetë si shkollë kemi problematika me mësus të lëndëve profesional, sa po një profesor ose një zysh del në pension, ne kemi vështërsi të jarëzak zakonshme për ta zëvëndësuar. Ndryshimet e herë pasershme në strukturën e administratës e shërbimit pëjor, e mërimit pa kriter dhe me korupcion, si dhe mos respektimi i ligjit, kanë dëmtuar jo vetëm më strukturat e shërbimit pëjor, por kanë zbeur edhe interesimin e të rive për të ndjekur studimet në këtë fushë. Shkolla e mes me ndzjerë teknik të jesh, realisht mund të ndzjerë 20-27 teknik në vit, por problemet janë edhe të institucioneve pasi në disa institucione nuk respektohet edhe ligji, sepse ligji e ka taksative që merë teknik pysh ose inxinjer pysh në, në drejtorit ose në agjensit të pyeve. Fatkesisht kemi vënë rejt që ky, ky ligj nuk është se respektohet plotësisht nga të gjitha administratat. Pyet janë një pasuri komtare që trashegohet nga brezi në brez, por për i 30 vitesh ato vazhdojnë të degradojnë në Shqipëri përmisimet e erpasersh me ligjore të ndormara nga qeverita rralës nuk kanë arritur të frenoj dëmtimin e kësaj pasurie të rëndësishme komtare, për zërin e Amerikës nga shkodra pëllumësullo.